Ku mund ta dallojmë stresin edhe ankthin, se ndonjëherë nuk dim ta bëjmë dallimin mes këtyre dhe a mendon ne shqiptarët a kemi më shumë stres apo ankth? Ku jemi të prirë më shumë? Që i shet dallimin ndoshta edhe me vendin ku jetoni, Zvicrën? Ka një dallim i cili është faktikisht i dukshëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë, por edhe në Ballkan në përgjithësi, mbizotëron ankthi, sepse dhe do e them pastaj diferencën, ndërkohë që në Zvicër dhe në vendet e tjera mbizotëron depresioni. Dhe kjo këtë e ka vërtetuar edhe bashkëshorti im, sepse studion. Pra mendoj që jemi më mirë, ne sado që shohim që jemi më keq. Në Zvicër, sipas të dhënave që kemi në universitet, 60% e popullatës tashmë ka patur një diagnozë të depresionit klinik, që faktikisht është diçka goxha e rëndë. Ndërsa pra depresioni, një person me depresion është një njeri i cili mendon shumë për të shkuarën, mendon shumë që ka qenë mirë më përpara, ka qenë një kohë shumë e mirë më përpara dhe është melankolik për të kaluarën dhe nuk ka energji dhe frymëzim për të ardhmen. Ndërkohë që një person me ankth është një person i cili jeton në mbijetesë, ka shumë gjëra për të bërë, ka shumë presion, ka shumë tension dhe e gjithë kjo mbijetesë i krijon një lloj presioni dhe frike për të ardhmen. Pra ankthi është më shumë një parashikim i gabuar i së ardhmes, po them i gabuar sepse në përgjithësi janë skenare negative që krijohen në mendje, që asnjëherë nuk ndodhin, por që këtë përfshin ankthi. Depresioni është për të kaluarën. A e kemi.